Bonjour. Bonjour. Alors, bah, c'est quel sommet? Là. Derrière? Oui, derrière. Je vois pas. Papluca. Il s'appelle Papluca, la sommet. Papluca. À faire aujourd'hui. Encore une belle journée. Hein. Valbona. Oh. C'est le petit couloir qu'il y a. C'est beau, ça. Qu'est-ce que tu as fait? Waouh. Pas là-bas, tous les culots en bas du coup. Bon, je cède un peu de matériel technique. Porteur, qui n'a pas de matos. Grupi ka ardhur në Valbon, në këtë lugin të mrekullueshme. Kemi ardhur në brëm natën dhe nuk është parë kjo rreth i mrekullueshëm, këto maja të mrekullueshme. Alors, on les a laissés là. On va viser, il y a une bosse là-haut au soleil, on monte par là-haut. Comme ça, on a un tour d'horizon. De tous les massifs. Et puis de toute façon, quand on est là-haut, on peut descendre dans un coin, remonter. Je pense que ce n'est pas les possibilités qui manquent. Très jolie vallée. Bon. Et un très joli bâtiment en bois. Très bel hôtel en bois. Mirage, thought for hotel, but un compliment à hotel. T'en as deux? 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 On va passer en émission. Basti kontrolluam pajisjet elektronike të kërkimit, tashimi të gatshëm për të ngjitur. Guido, instruktori, kontrollon të gjithë pajisjet në dy regjime, marrje dhe dhënje. Pra, jep një sinjal kur janë në dëbor dhe të kërkojnë të tjerët. Ose janë të tjerët dhe ti e vendos në marrje dhe i kërkon të tjerët. Në qoftë ose mbeten në dëbor. Gjurmë lepuri! Gjurma lepuri! Edhe gjurma velpre! Va, vazhdo te kundë ashtë. Këtu jemi në 1612 metra. Ajsa në Tiranë është mali i Dajtit. Poshtë, në kuotën 900 metra, është Valbona, lugina e Valbonës, lagja Selimaj. Atje duket gryka e Dragobis. Në kramë ti të majtë, janë grykat e hapura. Për para kam Paplukën. Atje, është maja e zezë. Djathtas maja e zezë është rreth i parë. Jemi në zëmër të Alpeve të Shqipërisë. Ky është Hamdi Hisari, një djalë nga Prizreni, një nga skiatorët e fortë të Sharit, po ashtu dhe të Valbonës. Hamd, ku të shkojmë sot? Nga fushat e gjës, do shkojmë në shkëmbët e Paplugës. Nga fusha e gjas, grupi ngjitet deri në gropat e kunjit të Ragamit. Më pas, mori qafën dhe doli në lartësinë mbi 2400 metra.
aty dhe e papritura e bukur. 5 vite egra në kresht. Ditë e bukur, nga kjo lartësi duken rreth e qartë majat e Alpeve të Shqipërisë. Pas 4 orë ngjitje deri në maj, fillon zbritja në bord të pashkelur. E kështu pak nga pak, të zpresim të unë, pak nga pak, kurse të tjerët, shumë shpejt. Është shumë bukur, është shumë bukur. Janë male të mrekullueshme. Lumë kështëroj. Ti shijoj zonjë. Ka shumë parë, a? Ka shumë, shumë. Te përroj i hiqen skit. Shikoj njerë atje, mate njerë sa është trashtje e borës. E këtu nuk në lapëroj, nuk kanë ngrirë për rojë, së shumë ftoth. Edhe u detyruam që të heqim skit, edhe të vazhdojmë rrugën. Sot grupi ngjitet deri në qafën e Valbonës, në Mal të Rosit. Ngjitja filloi në lartësinë 900 metra dhe qëllimi është për të mbritur në lartësinë 2004 metra. Koha fillon të ndryshoj për keq. Bora është e mirë, mban e nuk fundosesh. Në qaf, në lartësinë 2004 metra, grupi i përfshirë në re, ndalet dhe fillon zbritje të kujdesshme për të drekuar në restorantin e hotelit mikpritës.
pas kontrollit për funksionimin e mirë të pajisjeve personale, grupi niset për të ngjitur në majën e grykave të hapura. Le test est terminé, tout le monde peut partir. L'objectif du jour, droit devant. Në kuotën 2100 metra, kalimi bëhet i vështirë. Tu arrives. Në maj, përsëri me kohë të bukur.
Voilà, le sommet est en vue. On doit être vers 2530-540.